parë, në sigurisht, gjitha funksionet që sigurisht, ke pasur. Sigurisht, të ka parë sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit, patjetër, i nderuar, Ministrin e Rendit, të ka parë Ministrin e Mjedisit, patjetër, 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 si ka thonë ky njeri, mos puthin administrat publike. Sigurisht, po, shokët tu, seksioni e vllajut. Po futet dikush. Po vllajut, patjetër, kur firmosi vllajut, sigurisht. Nga ato. Po pra, seksioni i Partisë Demokratike, po. Siç ndodhi me atë kolegun tuaj që e kishit dhe ato këtu. Po mor patjetër kur raporti firmosen nga vllai ynë patjetër. Po futen banda te fuzin lidh me këto flasim me atë lart. Edhe ti kujtose duke shpëtu nga këto komisioni atë lart. Po, po, po jo shkujtoj asgjë. Po jo shkujtoj asgjë, fare, fare. Shkujtoj asgjë se s'kam marr leje ti kur kam qenë punën, se s'kam ditur që do flas me Albana Vokshin kur kam folur. Edhe kam punuar. Po kur i firmos vllai yt ato auditimet, patjetër që aty do shkruaj. Të njohin të gjithë. Po sigurisht që më njohin, më njohin mua të gjithë, të njohin ty të gjithë. Ta kanë parë fytyrën para mebile, se e më vjetër këtë histori. Kështu që patjetër që na njohin, të gjithë. Po do të njohin mos. Po sigurisht ore do njohin patjetër. Patjetër. Do të shofësh. Ore patjetër, ja. Patjetër më. Se ti di pra ke informacione patjetër. Do të kanë vënë aty. Sigurisht. Do kanë vënë se ke hall të madh. Po hajde vazhdoj me këtë sa hall të madh kam unë, sa hall të madh kam unë do e shohim. Ke hall shumë të madh. Po ki durim. E sa hall të madh ke ti do e shohim prap. Ti ke shumë hallet mia. Po ke shitsohet me hallet e mia. Sta zgjidh dot ky komision, po pse po them? Ti pse shqetësohesh? Sta zgjidh dot. Hajde fusim në ulitë e ligjmërisë komisionit. A kërkove bashkëpunim? Do po kërkoj. Kështu do bashkëpunimin. Kaq. Kështu do bashkëpunimin, po arbit për shpunën. Po ne po zgjidhim dot hallin, mos uaj pa vërtetë ato. Po ti çall ke me hallet e mia, s'e kuptoj. Ne kemi qafë edhe njerëz tjerë, edhe shefa që ke pasur. Po sigurisht more, patjetër, patjetër. Patjetër, sigurisht. Ke marrë më qafë? Patjetër, mos sigurisht. Tani, edhe një herë, mos u shqetëso me veten tim, mos u shqetëso fare. Shqetësohu Partinë Demokratike. Edhe këto që janë këtu që të vinë si ushtar mbrapa. O zojn, do dëgjojnë. O zojn, do dëgjojnë. Nesër nuk intimidon njëri, zojn. Nuk të shpëton dot ky komision. O zojn, nuk intimidon njëri. Akoma se ke futur në kokë. Akoma se ke futur në kokë. Nuk e bën dot kaçaçe. Jeni krejtësisht pabesueshëm. Hajde ti thuaj se njëri prej këtyre do shfaqet te dera. Jo, jo, s'është kështu. Nuk është kështu. Akoma nuk e ke kuptuar. Hajde se si ta bëj un pazarin me Ogerton. Akoma nuk e ke kuptuar. Jo, pra se nuk është kështu. Akoma nuk e ke kuptuar që nuk intimidon dot njëri, aq më pak majorancën, majorancën e këtij vendi. Ti nuk e intimidon dot. Kështu që hiq dorë nga këto intimidime, presione që çon mesazhe lart e poshtë dhe që tenton, jo, nuk ndjen fare dhe nuk intimidon. Jo, un po